Mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur teleshikues e emisionit Pusho Shqiptarçe. Sipas spotit televiziv që kemi transmetuar apo dhe kronikës televizive që ka zënë vend edicionin informativ të lajmeve të TV1 Channel, ne ju a kemi bërë të qartë guidën tonë se ku do të jetë destinacioni kryesisht, sepse detajet si gjithmonë mësohen përmes reportazhit që ne përgatisim me shumë dashuri në transmetimin e emisionit Pusho Shqiptarçe. Janë lëvizje që kemi nisur t'i bëjmë kryesisht në veriun e Shqipërisë, ashtu siç është edhe profilizuar si emision udhimet më të mëdha e ka kryesisht në veriun e Shqipërisë dhe jemi munduar të sillim festa nga ato që nuk kemi qenë më përpara. Dhe kësaj radhe, në fakt, ne do të shkojmë në një pikë turistike që vit pas viti e transmetojmë në emisionin Pusho Shqiptarçe, japim të dhëna gjeografike, japim të dhëna historike, apo dhe se si nisi të kthehej në një zonë turistike. Por kësaj radhe, razma nuk do të vijë tillë përmes informacioneve apo fakteve gjeografike e historike, por do të vijë përmes intervistave të banorve dhe vizitorve që kanë shkuar në Razëm. Ne kemi zgjedhur jo pa qëllim një ditë shumë veçantë në Razëm, siç është çelja e sezonit turistik malor. Dhe duke qenë se kjo shoqërohet edhe me një aktivitet të pasur artistik, vizitat e miqve që ne na interesonte ti intervistonim ishin të shumta. Kështu që do të kishim nga të gjitha qytetet e Shqipërisë. Por jo vetëm ata, janë edhe mjaft artistë që i kemi intervistuar, jemi ndalur edhe në një pikë shumë të rëndësishme të vizitës tonë në Razëm, në sfidat që paraqet turizmi, të bërit turizëm pikërisht në Razëm, por le t'i marrim me radhë. Ta nisim fillimisht nga aktiviteti, çelja e sezonit turistik malor në Razëm, edhe mësojmë më shumë për traditat, pse e frekuentojnë Razëm, po fëmijët e vegjël sa ditë do donin të rinin në Razëm, janë një mori pyetjesh, të cilat në një pjesë madhe të tyre, ashtu siç është traditë në emisionin Pusho Shqiptar, që shoqëron dhe me pak humor, po një humor i lezetshëm, pa rënduar të intervistuarit tan. Le të ndjekim të pjesë të parë të reportazhit dhe qëndroni me ne pasi kemi një pjesë të dytë më të detajuar ku do të ndalemi te sfidat e turizmit pikërisht në Razëm. E ndjekim. Ardhjet në Razëm para së gjithash kanë motiv freskinë, ajrin e pastër, peizazhin e mrekullueshëm, jo vetëm këtu në qendër të kësaj pike turistike, por akoma më shumë nëse zgjedh ta eksplorosh atë. Janë të shumë të reportazhe që kemi realizuar në Razëm, 40 km larg qytetit të Shkodrës. Kësaj radhe, do të qëndrojmë disi larg paraqitjes së të dhënave gjeografike apo historiku të këtij vendi. Janë në kontaktet e drejtë për drejta me miq këtu që do të na japin një panoramë të plotë të aktualitetit në Razëm. Dhe jo pa qëllim, udhimin ton drejt Razmës e lam pikërisht në ditën e çeljes së turizmit malor, ku vet Bashkia Malsi e Madhe kishte programuar edhe një aktivitet artistik me pjesëmarrjen e mjaft këngëtarëve. Unë të falë në shfaqje, në? Po, këtu jenë me thirën sot në koncert për hapin e turizmit veror. Po, ti je artistja më korekte që kam parë, se ke ardhur gjysëmore para se filloj shfaqje të tjere, zduke në asgjukundi. Bravo! Dhe më thonë, koreksia të ka shëgjëru dhe gjatë jetës. Lidhë me repertorin Violeta këngët që janë tipike të Malsisë Madhe, po nërko dhe ecim pak, e? Oh. Po, janë në këngë të Malsisë Madhe, kë kemë për zemër, që do e këndoshtu? Faktikisht Malsia e Madhe nuk kam thënë edhe shumë herë tjera, nuk ka vërç lahutën, edhe këngët kështu, domethënë pa shëshnim, ato këngë nuk i dojnë sot. Unë nuk rrej kështu, jam futën këngë popullore, këngë folklorike, këngë patriotike, këngë disko për rinin. Si ti dojnë? Unë sot kam zgjedhur këngë, e kam incizuar, dje incizuar live. Edhe thaç hajt pa e bën aty. Ka qitë sa më ashtu se nuk ka muzikant, ka muzikant. Ka Violeta që të rije freskët, gjithë energji edhe kur del në skenë, i ndesë gjithë. Pa, pa. Qa se kritika? Unë e faktik jam su dhe nuk kam këshu problem, absolutisht. Emocione kene skenë, absolutisht, hisfar, ja, hiq, jam su shdo herë. I thonë tash 38 vite më. Në tëmë, kur gjithë është në skenë, si kur je në shtëpinë të ndë. Një loj krejt, ose si kur t'ishim bashkë një kafe të pi kafe bashkë. Në ditë të tilla vihet re dhe ardhje e migrantëve, mes tyre ka dhe nga ata që kanë vendosur rikthimin atje.
Unë e kam emrin Suzana, kam marrë nga Zvicra, nga Sangalla, edhe jam shkodrane, edhe do jetoj në Shkodër, nuk do shkoj më anëj, se dy fëmijët i kam kurbet në Angli edhe në Gjermani. Më thënë, pasa kosh ke vendosur të kthesh në Shkodër? Tash i kam marrë. Sa ke jetuar në Zvicër? Kam marrë në Zvicër 19-2016. Kam marrë për herë të parë, bleva i shtëpinë rus, kam edhe i shtëpinë qendër. Pse nuk rri atje ti? Jo, zemër, nuk mundem më unë, do më ndaj këtu, me hëngër bukën e Shkodër Lotës, si është një Shkodër e papa. Ka bukën, po ka qatë qia tjera që do thonë asje Shkodër Lotësja do bëhet si që kena kënë dikur. Kush dhe bëj? Do bëj Edirama, jam orë shratë keqen. Edhe unë nuk jam me Edin zemër, unë jam një demokrata e flakë, por Edi ka hejtë në rrugë të Zotit edhe besaj. Por unë e kam vënë votën. Vjen për herë të parë në Razëm. Unë jetoj në, po, unë kam marrë për herë të parë në Razëm. Si duket tani, sa ke mbritur? Ky vend, domethënë, mua është duk një vend prallor, nuk mundet kush asnjë vend i botës me pas. Po, ke ardhur para shumë viteve me shkolla diku një herë një kohë, jo fare. Kur ka shkelur kambajote asnjëherë. Kur asnjëherë, zë, më hera parë. Edhe thash mashallah, thash do shkaj se un kam ken ke. Tani ky emigracioni që ke qenë atje të ka penguar për ta njohur turizmin në Shqipëri? Shumë shpirt, shumë. Për shembull Lepush ke qenë? Jo, zë, më s'kam kenë. A vetëm në Kelmend dhe në Req kam kenë për herë të parë. Në Kelmend, po Lepusha e Kelmendit është, po në Tamar do ke qenë, do ke qenë Tamar aty. Nuk e di, Tamar aty ishte. Tamar Lepush nuk e qenë, Vermosh nuk e qenë. Ja, shpirt, s'kam kenë këto vende. Ja, se andej nuk e qenë. Asati, jo, vetëm, do më thanë, në Req, që është kjo festa... Festa e Req? Ha, edhe në Kelmend Tamar. Këto vende, them vetë, shqiptartë, me mujtë marë, thanë vendet veta, në përshpijat veta, në për ku përshon guri, rëndë vend vetë. Ndryshe nga ftesat e tjera ndaj këngëtarëve që jemi mësuar të shohim në aktivitetet e organizuara në malësi të madhe, kësaj radhe ishte kënaqësi që të kishim pranë nesh emra të tillë si Kozma Dushi dhe Liliana Kondakçi, ikonat e festivaleve shqiptare për dekada me radhë. Vide do bëjnë të tyre, me gjitha ta unë ju falderoj për intervjisën, respekt për malësinë e madhe që kemi ardhur këtu në zonën e Razmës, edhe për Shkodranët. Si është ftesën kur të thanë që do vish një koncert? Ftesa... Hezitove një herë? Jo, nuk hezitove, asnjë, nuk ka që unë, fakt, kam qenë këtu, mbaj mend në 85-ën, ato vite në rinin time, në atë kohë, kemi filmuar një për natën e vitit 3, këtu diku të kjo hoteli, një hotel, ka qenë një hotel, nuk e di mba së është kjo, ka qenë një tjetër, po, do më në më kujtohet, dhe qep, do më në qenë atë kohë dhe nuk kam ardhur me. Këtu shumë bukur, rruga shumë e bukur, çdo gjë bukur, pastër, shtëpi të ndërtuara të reja, njerëz të mrekullueshëm. Preku detit, një vajz e me nduar, flokët e ra, let i a për këtë dhe, reze dashurie e në Ana i jetë, zhyte më thellë më dhe. Do kemi dhe ndonjë përshtatje me Verion? Shiko, në fakt, shiko, mua më thonë shumë shpes, po i bie shkurt. Unë popullore nuk këndoj do të këndoj, unë jam këngëtari muzikës letë edhe nuk i bej do të, unë jam beratas mundu dhe i këngë popullore beratës e përshemë, po nuk i bej do të këndoj, asë një loj këngë nuk bej, në një qytetare këshu përshemë, hajde beratës e shkodrane, korçare, këto, mund të bej, po unë do këndoj muzikë të letë. Po, bimë brezi sa të kërcej valzim, zoti Kozma? Sigurisht. Se ato këngët tuaja, brezi jon, jemi kënaq. Ti e bën ato pirueta të ndryshme. Jo, ato kanë qenë këngë shumë të bukura, edhe do të jetojnë gjatë sepse kanë melodi. Nuk mund të harrosh kompozitorët, po jemi në këtë zonë, këtë malësinë e madhe, nuk mund të harroj unë Gjok Becin poetin apo Tishdain, Prenk Jakovën, Pietri Gacin e madh, Cezaden, Shkodra dhe gjithë zona këtu që është Shkodra është djepi i artit. Liliana, të përshëndes, për mua është emocion më vete dhe jashtë mikrofonit, sepse kam qënë duke të ndjekur në festivale që në moshën time rinore, edhe pasaj edhe tek filmat e ndryshëm, u dhëtim në pranë verë, sa mi që më kujtove, ati yllët, aktore më e bukur shqiptare, pavarësisht se ishe edhe në pozicion edhe asaj që këndoje.
si ndihesh? Domethënë, tashmë që kanë kaluar këto vite dhe që je në razëm dhe njerëzit të duan për atë çfarë ke realizuar. Unë nuk mendoj fare sa vite kanë hikur, më duket sikur kanë filluar dje të këndoj e para. E dyta kam shëtitur gjithë Shqipërinë dhe jam shumë e lumtur që Shqipëria është një vend kaq i bukur, por këtu në razëm s'kisha ardhur asnjëherë. Kam dëgjuar që shumë bukur kam parë në për reklama, po kur je kështu prezent direkt, e ndjen më shumë kënaqësin. Shumë shumë bukur. Pyetja që i bëra dhe Kozmaj, domethënë si u ndjeve me ftesën që morën nga veriu tashmë? Shumë e kënaqur, mezi po prisja sa të vija. E para që ishte një vend që se kisha vizituar. Ftesat nga veriu, se një jo, përkundrazi. Është Shqipëria e mesme ose ajo e jugut që na tret më shumë apo? Por ne si artist nuk ka Shqipëri e jugut e veriut. Ne jemi të gjithëve, të gjitha zonave. Erda prap të kynë pra i dashur, dhe që shtame se të prot në to, mi se vjen, dhe këtë importa ne mbajem hapur, për titi që në kram të mbajtur, mu abitën me malë më frej, dhe më përëtësie. Repertori jo, çfarë do të keq? A do t'i përshtatet ndo pak vendit apo ti do sillesh për nostalgjinë të atyre njerëzve? Kam repertorin tim. Pra ato që të duan, pra të fund që të duan, pra të zë dhe këngët që të duan. Kam një që është pak anon, domethënë, në zhandrin popullor, po që prapë është në ujrat e mia. Besoj se do kënaqen. Okej. Është më mirë të interpretosh para ardhasve në Shqipëri, në tokën shqiptare, apo më mirë aty ku kanë mall për Shqipërinë? Sepse emisioni ynë ka një emër shumë çuditshëm, Pusho Shqiptarçe. Dhe nga një herë ju qajmë hallin edhe këtyre këtu dhe atyre atje. Me thënë të drejtën, nuk është edhe këtu për shqiptarët e Shqipërisë, po bëhet në një aktivitet i madh. Shumë bukur është edhe për këtu, shumë bukur ndjehen shqiptarët edhe këtu kur ne bëjmë koncerte se kanë nostalgjinë e vet, po jashtë diskutohet që është një mrekulli. Kënaqësi për mua që në razëm patjetër nuk e imagjinoja të vija të mos takoja një zonjë të nderuar me xhublet. Pa llogaritur që ti ke dy vlera, jo vetëm xhubletën, po ajo që është më kryesorja, je vetëm një lahutare në malësi të madhe. Të përshëndes. Faleminderit për jush. Unë ju përshëndes. Dhe doni të dini më shumë kësaj radhe, jo për të shpjeguar xhubletën, atë thjesht do ta shijojmë, sepse shoh që i ke të gjitha elementet dhe duket shumë e hijshme, por të flasim për lahutën kësaj radhe. Si ka mundësi që ti i bie lahutës? A ka pas malësi e madhe lahutare ndonjëherë apo ti e rasti i parë në malësi të madhe? Të them të drejtën, unë jo se jam lahutare, por jam një trashëgimtare e familjes së madhe. Nënaj që brez mas brezi ka 4.000 vjetë që familja jonë trashëgon lahutën. Dhe unë si vajzë e vetme, deshta të them si vajzë shkrelit dhe malësis madhe, dhe nuk e besoj mund të ketë edhe gra e vajzë a plët, por që... Ti njef në njërën që ta di unë? Dhe më thë njef në një që i bje lahutës? Po që i ka para një herë në skene, kam pa verat qoftja. Që u sjasi e ka ajo, që i ka pak në me zë vege një herë. I ka ra e kam bajtur në mënyrë figurative ndorë? Jo, i ka ra. A, i ka ra. I ka ra. Ok, dhe ja ku tashmë jeti, kur ke fillu për herë të parë, ti bjesh lahutës? Unë për herë të parë kam fillu në moshën 12 vjeqare. Po, tani... Që i kam ra lahutës, kurse 5 vjeqë... Kam thënë të shpis, kam thënë, po, nuk është për vajza. Ja, ata kanë pas dëshirë gjithmonë, kam 4 vlezën lahutar dhe ata më thoshin gjithmonë mashin buzvetit, sepse 5 vjeqë i kam ra qiftelis, bashkë me ta. Pra ti bje dhe qiftelis përveç lahutës? Jo, në bje për momentin 24 instrumentave. Pa janë prej të lahuta dhe gjithë instrumentat më ra qiftelis, sharki, dajre, sister, po që bëlbyle, zëmare, daule, kam... Tashi, sa herë kam thënë unë emision nga ja? A më e diri gjithë që unë gjithmonë kam thënë jam nga Mirdita. Në fakt, gjithmonë kam dashur një emision të bëjmë me roba mirditore, po s'më kanë lënë asnjëherë mikët e mia, sepse kam gjetur aty ku kam shkuar një mirditore dhe ja, ka mirditore më të hijshme. Shi pozicioni njëra, shi pozicioni, ka lezet shpirti. Unë të përshëndes. Faleminderit.
Dhe emisioni Pusho Shqiptarëqe ka nisur në transmitimin e parë të tij me një vizitë që kemi bërë në Mirëditë, te gura e Dom Gjonit në Mirëditë. Jemi kënaq edhe te katuni i vjetër Rubik, ishte një mrekulli. Po ja ku e shoh edhe mirëditorën në Razëm. Si ndihesh në Razëm? Unë falenderoj ftesën që më keni bën për të qenë sot në Razëm. Në ditën e parë të turizmit, edhe ndihem shumë e kënaqur. Sa bukur që dukesh në këtë sfond i blerët, unë kënaqem duke të pak këtu. Natyra ta jep këtë bukuri edhe vesha e Mirëditës që për mua është një ndër më të mirat. Nuk ka gjitha veshat, veshjet janë shumë të mira të rrobave kombëtare, po unë përfaqësoj Mirëditën edhe e du këtë veshje. Do të përfaqësosh Mirëditën edhe me një këngë? Po, patjetër. A mund të më improvisosh një refren të bukur të ndonjë këngë që e ke ti për zemër? Se më pëlqen kështu live, pa filluar. O, mirë se gjem, o, i zoti shpis, o, i zoti shpis, e mirë se të gjem, o, i zoti shpis, o, i zoti shpis, o, për hardas ma që e kenis, o, i zoti shpis, për e hardas ma që e kenis, o, i zoti shpis, e tjere, tjere. Shumë goja, bravo. Duam të përshëndesim tashmë të gjithë ata mirëditorë që kanë lindur në Mirëditë, por puna i ka sjell në Shkodër. Dhe a dinti që ka një shoqat mirëditorëve në Shkodër? Edhe nga Razma duam të përshëndesim të gjithat miqtë tanë. Mirëditor, gëzuar e festa paqë gjithmonë. Apo ndonjë përshëndetje në mirëditorçe? I përshëndes të gjithë mirëditorët kudo që janë. Është shumë special sot i përshëndes mirëditorët që jetojnë në Shkodër, edhe të gjithë ato që sot marrin pjesë në këtë koncert të mrekullueshëm në Razëm. Faleminderit, kur të festojmë 8 vjetorin e shoqatës, patjetër ti do na nderosh. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe faleminderit për intervistën. Faleminderit. Intervistën e parë, kur t'ka marrë, ke qënë ka që burë. Unë më maj vëllë. Edhe unë bja këshut meri aty. Shri sa e bë ti? A, shude, e bë sa unë i bë. Sa vjetë shkove? Ma ke galu, po, 16 vjetë, Po. E mba në mund për herë parë fare, kush daloj ty që këndon të ja që vogël? Kush tha ty? Ajdin që këtu ti t'kapi nga veshë edhe ta, i këndoj që këtu ti. Ka pak e në Arbendela. Ashtu, eh? Po, as dritë. Edhe, ka mësu shumë gjonë, me thonë drejten. Aje ka kënë mësu si jemi parë, po dhe si babi dytë ka pa kënë, me thonë drejten. Dhe ti pasaj skenë më skenë, në këshu, ke qënë edhe fmi në shkallë nga natyra. Për zotën po. Dhe kur të kanë lënë në harresë, ty ti i ke thonë, gjithmonë, e, jam këtu, unë, shiko, shi që zë e kam unë, a guptonë, të me të mund, ti ke qënë fmi në shkallë. Po, po, kam... Dhe ti dhe artisi këshu. Kam shumë aktive, dhe më thonë ka pëllqy shumë konga, edhe sidomos konga patriotike, popullore, kam kënu shumë loje kongsh. Tash me mujtë fillë e kongë shkodrone, kongë leta, balada. Nuk e frikë fare. Hiq, hiq. Bravo. Pra ti do e zgjerosh repertorin. Jo të quesh i malsis madhe, po gjithë repertorin Shqipëris. Nuk e ke problem. Nuk e kam problem hiq. Do më thonë, më pëlqen shumë kongë. Më pëlqen e kongë amerikane, për shemë, muzika jazz. Së kemi gjuar asë njerë, po e provoj njerë. Provoj njerë në i fragment vogël. Shemë, një kongë e thjesht që kam su, për shemë. Hit the road, Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't come back no more. Sa mirë, bravo, të lumë. Uroj që të këndosh edhe nga këto këngë, që jo gjithmonë të mbajmë ne mund ty me qeleshë edhe me qakëshirë. Në vëthona, lo pashtoj me këndë me qeleshë. Po jo, tita, dhe kojë, qeleshës të mbash, shakë të ejgjës në jërë. Fajtë me, hej. Mirë, po, me ndonë për ti kur jashtë edhi si që bënë gjithë të rinjë, dhe për ja. Me mujtë vazhdoj shkollën, masa në na... Qëpar ke qefë, shkollën? U Se unë jam, për momentin jam në shkollë muzikë, po, për kanto. Masani... Në bërëjmë shkollë, pasaj bëjmë ato planet e tjera. Po na respektuan, po na paguan mirë në Shqipëri edhe rrim. Atë po. Po, në qo se sa paguan, ikim dhe në lajmë pjata jashtë. Ja, fusim hidraulik. Falem deri, kalosh. Skatë. Kënajsi, kur vim në shtëpin tuaj. Si?
kënaqësia jo. Që është kaq e madhe dhe pranon kaq shumë artist. Bile sot pam që janë ftuar dy figura të njohura të artit shqiptar, Kozma Dushi dhe Liliana Kondakçi. Faktikisht na bëri pak përshtypje duke pasur parasysh repertorin e tyre dhe duke pasur parasysh audiencën. Si u ta vlerësoni ardhin e tyre? Në erë më thëmë që edhe këta kanë venin e tyre për në malësine male, sepse të janë figura që njihen të nga gjithë komi shqiptarë, dhe thëmë që është një dishka që është nërshu me koncertet tjera, besoj që edhe këta kanë vlerët e veda dhe në këtu në malësit male, normalisht që i kanë vlerët e tyre, okay. Sepse njihen nga çdo lloj moshet, ma tepër nga mosha e 30 ditë e sipër. Qartë, ne do kemi edhe festat të tjera për gjatë gjithë sezonit veror. Çfarë rëndësi marrin festat e organizuara, sidomos në logje të tilla, do e quaja në sheshe të tilla kaq të mëdha? Patjetër që rëndësia e festave, po s'ke pranishme muzika, folklori, popullimi i njerëzve, dhe festat e janë një fije të varfër. Tu i kanë prezentimi këtyre, tu i kanë edhe pjesëmarrja këtyre njerëzve, pjesëmarrja e folklorit, pjesëmarrja e këngës, e muzikës, i jep një vlerë dyfisht. Do ishte mirë të kishim më shumë artistë të malësisë së madhe në skenë sot, apo të tilla janë dhe mundësit? Po jo, edhe artistat e malësisë së madhe po thua gati gjithë janë. Të ftuar janë nga të gjithë. Sa po marrin pjesën nuk e di, po të ftuar janë nga të gjithë. E festa është patjetër që të gjithë janë malësisë së madhe. E teksa intervistuam këngëtarët, u bëm kurështar se kujdo i kalonin ata vetë pushimet. Kaloni pushimet, sepse emisioni jon ka emrin Pusho Shqiptarçe. Zgjedh Shqiprin apo jo, më në Shqipëri s'bëhet turizëm. Shiko, në fakt, shiko, unë i këndoj detit, në fakt, po deti i bukur është, nuk them jo, dio ato të gjitha edhe për shëndetin e për gjitha, po unë si Kozma Dushi gjithmonë kam pëlqyer natyrën ti. Malet, pishat, brellat, e kupton, nuk ka si natyra. Domethënë unë jam për në zonën malore. Po në këngë për malin, me që për deti pasin? Nuk kemi kënduar, ja. Për malin nuk kam kënduar, do t'i themi i kompozitori, se unë nuk kompozoj vetëm këndoj, po pa tjetër duhet kënduar, këta male të bukur. Me gjitha të unë, programin ti do t'a mbyll me këngë në rrjetë, në këngë e ligjerime, dhe më thamë. Po ku ka si ty më Shqipëria ime, o fisnikja për migur, rrjetë në këngë e ligjerime, ballëlarë ta me flamur. Faleminderit, suksese sot edhe ta shihoni. Ju juve dhe mbarsi dhe punë të mbar ju uroj si televizion. Ku i kalon pushimin zakonisht? Un zakonisht i kaloj pushimin në Razëm, se këtu kam edhe shpinë dhe zakonisht dy muaj të verës un i kaloj këtu. Dy muaj dhe nuk mërzitesh në Razëm? Jo, nuk mërzitem sepse edhe koplikun e kam afër, nga edhe jam punë edhe nga puna dal këto, se e kemi afër. Kozma i tha, unë i kam kënduar detit, po detin se dua farë, dua malin. Ti dashke malin, a mund të bësh një këngë për detin? Po më kërku për detin, pa tjetë se edhe detin është i bukur, ka vlerët e veda, nuk diskutohet. Po, sa do pak mosha jonë, ma te preferojnë malin të shi, them drejten. Ja galoni sa më mirë. Salim derit shumë edhe për juve. Ti vërtet jenë në Razëm, po kur pyetëm se nga janë Pushusi, këtu ke nga Durrësi, këtu ke nga Lushnja, këtu ke nga Elbasani, pra në vërtet jemi në veri, por është gjithë Shqipëria që do të jetë sot këtu për të ndjekur shfaqjen. Shumë bukur. Kënaqësi. Shumë fare. Në Shkodër do ndalesh ndopak? Oh, do doje në Shkodër? Sigurisht. E kepi të dobë një cik Shkodër? Sigurisht. Okej. Okay. Shpresojmë të kemi edhe në Shkodër, në skenat atje, edhe një bashkëpunim më i mirë me artistët shkodran. Me kënaqësi. Faleminderit. Kaloni sa më mirë dhe ta shijoni njerëz. Faleminderit gjithashtu. Por si vlerësohet Razma nga vetë pushuesit ose dhe ata që banojnë këtu afër? A nuk është vend ideal për të pi një kafe? Është aq bukur sa nuk e kishim parashikuar këtë bukuri. Okay. Doli jashtë pritshmërive tona. Na sugjeruan që është vend shumë i bukur dhe thamë hajtë se për shkojmë. Edhe të shikojmë. Do më kaluar darkën këtu? Ne e kishim fjetje me dark edhe me mëngjes. Edhe çmimet janë të pranueshme për shqiptarët. Se ta dimë ne se tani te çmimit gjithë thonë, "Hësh zonj, sa." Jo, është e përballueshme për shtresën e mesme, për të varfrit jo. Për shtresën e mesme është e përballueshme. Dhe një mësuese mund të vi këtu, rroga e një mësuese mund të vi apo?
Po, po, mësuesi tani. Ne jemi mësusa. A, mësusa. Po, së ku ta nisim nga prezentimi se direkt morëm të dhonat. Atëherë, zonja? Përshëndetje, që me Fatmira Lala dhe jam psikologe shkollore në Lushnje. A, nga Lushnje? Nga Lushnje, po, ne jemi një kolektiv nga Lushnje. A, nga Lushnje, jona i ku përpara. A, i ku përpara dhe ju përshioni të amam. Po, dukeni në qeret të fytyrës, dukeni që përshioni. Zonja, e më ju? Zonja, quhet jemi ne Quka, edhe ish në ndrejtoresh, por kam dalë në pension tani dhe vajzat ku do që shkojnë më marin me vete. Dhe unë... Si e keti, o, si të profesioni këtë ide në disiplinës, të urdrit toni dhe këshu, e ke akoma, o, dhe tani? Jo, unë e vërtet... Duke që ke që ndrejtu se vetëm nga mënyra se si flet. Zonja e ka organizuar për hirtë të së vërtetës. Kjo e ka organizuar të gjithë të timi. Të flet gjua e trupit. Arë zonjë në të gjitha drejtimet. Me gjitha të është hera e parë që ne vim këtu dhe që në ka një vend i mrekullueshëm. Jemi 21 veta. 21 veta që jemi të shpërndarë. Dikush është tani duke parë ambientet e pishinës, dikush duke shijuar natyrën e mrekullueshme. Duke informacioni për të ardhur këtu. Në përmjet kolegeve dhe neve, kështë që një grupë më përpara, po, dhe na thanë që është një vëndi mrekullushëm, dhe të sugjerojmë dhe neve të tjerve se vërtet ishte i mrekullushëm, që nga gatimi, mënyra mikpritjes, ambientet, të gjitha, gjithë shka. Pishinën e shfrytëzove zonë? E shfrytëzuam mbrëmë. Mbrëmë, unë e bëra, ku doj që vete i provoj gjitha. Unë e bëra reklamën që në mëngjes, duke telefonuar vajzën, djalin, tim shoq dhe i thash që një fundjavë ne do vi me nipat me mbesat këtu. Dhe i thash dhe zonjës që ka mbet shumë e kënaqur nga ky hotel, nga ky resort. Ishte fillimisht shkuam në Feth, edhe për hir të rrugës që ishte pak e gjatë, menduam mos bëm gabim që erdhëm në Razëm, a do ishte më mirë të rrinim në Feth, edhe atje ishte e mrekullueshme. Po kur erdhëm këtu dhe pam që ishte po kaq e mrekullueshëm, tham bëm shumë mirë. Fjetin e bëm në Razëm, darka në Razëm, kërcyem, dëfryem, edhe sot mëngjezi bëm një xhiro njëherë fillimisht, mëngjezin dhe pastaj po përshijem kafen e mrekullueshme, është vërtet. A mendoni se Shqipëria ka vende që ne nuk ja dim vlerën dhe na i kemi pa i vizituar sepse i presim biletat për të ka përsyer kufit? Kjo është e vërtet dhe ne sa herë që bëjmë plan për pushimet, themi ku do shkojmë, në Itali, në Maldzi, në Turqi. Ne nuk kemi parë vëndin tonë. Me gjithatë, infrastrukturas nuk na e ka mundësuar këtë gjë, se rrugët s'kanë qënë të mira. Kurse sot, unë kam 23 vjetë që japë makinës, unë kurecja me furgonin shikonja për vetën time që a unë do të ngas makinën, këtej dhe rrugët ishin jashtë zakonisht të mira. Dhe mendoj që çdo njeri mund të vi një fundjavë me makinën e vetë. Të vi dhe të shioj. Faleminderit shumë për këtë intervistë të këndshme, ta kaloni bukur dhe të vini herën tjetër, ndoshta edhe me familjen. Faleminderit. Jo ndoshta, po do të vim. Si ka emrin ky? Ky ka emrin Glauk. Po, nga ka ardhur? Ky është këtu në Shqipëri. Në Shqipëri dhe ti vetë ku banon? Unë në Durrës. Në Durrës, hera parë që vini në Razëm? Po, hera parë që vim. Si të duket këtu? Shumë bukur, ajri pastër, na pëlqen shumë. Është dita e parë, është dita e parë që kemi ardhur që të dje, edhe ndërrim dhe sot. Ja, për herë të tjera, po? Jo, jemi për herë të parë. Për herë të parë? Po, po, jemi për herë të parë. Okej, sa do rini, apo? Edhe sot të jemi, se nipim mikën nesër, i kam. Ti pas ke marrë këtë detyrën që të rish një qik me këtë, se mos a lënë gjatë, më? Jo, jo, shumë shkurt, shumë shkurt. Shumë shkurt, jam bajve ata, se ku të gjenë, aku dhe op, të ngopin kalamajt. Jo, në knaqin, këto janë gëzimi jetës tonë, nipi. Që ke durim, mos ke punuar edukatorit i që e ka që durim? Jo, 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 e kam dëshirë të rritin e fëmisë. Që ka shumë i mirë që ka dhe i urtë. Tani të lodha, ato do të hedhi 20 erë sot. Po këtë pun ka ky, në në i shërben. Me i të gjatë. Falim derit, mirë papës. Berami, nga ka ardhë që? Vi nga Durrësi edhe kam ardhë për një ditë këto. Pa, një ditë, vetëm një ditë. Do me thënë, dy nuk ja vle? Jo, pëse? Së di. Së të pëlqenjë, së, a? Jo, është vendi buku, për së di. Pëse, që atë mungon ty, që të rrish dy ditë? Internet, ke? Ka një herë nuk ka valë. Po, celular, keti? Ja. Marë të mamit ka një herë. A, të mamit, se jo, dhe në këtë mosh me celular, ja. Po mi, ke dalte e pjesë aty për të parë, mos ka në i quka pikë, ndë një lepër, ndë një ujkë.
Se ditën e dytë pra do t'i bëje këto gjëra. Lërazëm gjenë të gjitha kualitetet e turizmi që nga bujtinat e deri tek resortet, ofrohet shërbimi mirë dhe synohet e gastronomia tradicionale e zonës. Dikur si bëj? Frëliko, qa bëj? Me ishin dy huj, edhe vendoseshin si, në formë vëje. Po, edhe, edhe ai jo hekurit po dronit, edhe kështu që duhet me si edhe nga 6 orë me dorë. Ta shka delë makineria dhe rrim nejo në këtë tash. Atër, sa e lodhë, sa o rri atër? 6 orë e adasht. Pa ndërprerje, një person 6 orë, ajo ishte puna më e rëndësishme në një aktivitet. Po, po e harrove i minut. Iku. Pa, janë dalu pjekësit e mirë në zonë dhe cilë kanë qënë burat më të mirë për veçteja, se ti ke qënë i mirë, pa, pa tjetër. Qështë 16, 62 jam. Qështë 16 vjeç. Tani, me këtë makinerin, ti pse rikëtu se e pjeka jo? Po, po fikë makineria, kush anë nga dishmeri. A, se këtu ka probleme me energjin. Po, po e modet, i dru në Liviz, a du të me kanë i tonë, ne, në për qarë ju nga. Tani, pra, 6 orë do të rishtu? Jo, këtu për 4 orë, se ka ashtë. A modernizuar. Do më të në ti që ri 4 orë, 6 orë këtu për ta pjekur. Atë vjen pasaj ta hasha po vilesh nga aroma. Absolutisht, absolutisht, vetëm se i kam zanatin, so asë mune me kërku, se nuk kom nalë. Me thamë të rejnë, oj, so on vetë me i fjale e kalen guzhin. Mua nuk kom thëtë, janë shokë mirë. Ti ku të duash bësh vegetarian, nuk do mish fare. Vetë kam drejtja, nuk mune. Se ato? Ja, nuk mune. A me ma, e, nëse, që nuk pjek e fëllik, e hajë i 200 gram. E hajë, ka më të ratë të në aprishet. I ka jo aroma. Është këthyre në një trend, pajisja bizneseve këtu me bicikleta. Sa mirë që pas kemi me këshu si shoqëri e këndshme. A bëjmë një prezantim të vogël për gjithë teleshikusi, zotria? Sokol Vulej. Nër Vulej. Njëri kushurin? Ulej, do më dalin gjithë? Kushurin, jo. Jo, gjithjati pyesim vetë. Gjovalin Rokaj. A, okej, ndrojmë një emri. Ardjen Ulej. A, Ulej. A, Vulej. A, është Ulej. A, Ulej, ju jeni Vulej. Ju, fisi juaj, është marrë me në i Vul? Ja. Jo. Kështë të në e kanë lënë partë. Të partë, duhe. Nga jeni, nga jeni? Në nga fshati Vrith, të nga Boga. A, nga Boga, keni ardhur këtu. Tani, a hapet ajo biseda, po Boga është i qikë më mirë se Razma, po ne këtu kemi lokale, atje në Bogë. Apo jo? A hapet kjo konkursi? Në këtu lokale nuk është puna, se këtu është ma mirë, atje është ma kesë, malësia e malë është e mirë gjithkun. Është e mirë gjithkun. Pa, pa, skeqa i thua malësia. Sot ju ka afru aktiviteti që është, apo jo, dhe keni lënë gjithë me fjalë për tardë. Po, normale, vim, ta shiojmë edhe këtë ditë, ditë e bukur, për gjithasht. Në vrith patatet, mirë këtë vit? Në vrith, me bëa mojt lakshtin e malë dhe nëjë prish, se po, mirë, mirë. Dhe tani ka njësur mirë? Dhe tani mirë. Okay. Zotria, shof që je më i riu këtu, a? Në që nga flokët. Aty, aty. Si ka qënë Razma një herë i kohë, a je dhe ti nga Razma? O, nga vrithi. Nga vrithi, po, si ka qënë kjo zonë, a je silin pa kohën më përpare? Mirë kohën, mirë. Si vinin atje grupet e punëtorve, dhe më thënë këtu s'ki ishi, si ishin këto lokale që janë, a? Jo të që janë, me të punëtorë që janë kanë më përpare. Që kanë qënë aktive, sa godina kanë qënë aktive? Njerë në kohë, në kohën e partijës punës? Aktive, sa janë kanë, dy janë kanë. Dy, po. A ma muzika ato dhe në gjesë, rini? Dy janë kanë, të janë bërë shumë. I kanë pas kushtet atyra, pa ja? Kushtet, ma pak i kanë pas, po. Ta është gjithka ma nërshi. Ta kanë ndryshu e kemi. Ja, falëzoj, kushtet atërë në kanë shumë të njëra, se janë kanë në letë për në trunë kush më ardhë me në parë gjithë kush me listë. Kush përjashtoj nga lista? Ja. Me biografi? Ja, absolutisht, veni nuk është kanë shumë i malë, janë kanë dy hotele, kanë kanë disa shpija dhe kryesisht edhe në qadra, kanë ardhë njërzit e kanë nej. A kupten? Nuk është puna se ka pas dalime për këtë punë, kush e merë një ashtë të pushimi, se zëtë bonë plajën e përpika turistike kanë kalua sisat, 15 ditëshin e pushimit. Vrithi është po aqë i bukur sa Razma. Është... Mi po nuk shohim që shfrytëzohet fort Vrithi, është një dojë, më falni, si Boga, ku shkojnë gjithë për thef. Mirë, se të diftaj edhe i tjetër, pse Vrithi dhe me kalimin e kosë që i nanicim shatna, që dhe të regulohet, kështu shpresojmë.
A ka hybrisi në 100 shat? Ka hi në 100 shat, nat, sa të rregullohet infrastruktura. Kjo hyrja e 100 shatrave ka të paktën 5 vite që nuk është bërë asnjë. Atëherë janë 4 ministri që investojnë për 100 shat nat, Ministria Energjetikës ka investuar se ka vënë sistemin e ri elektrik, janë 3 tjera që do të investojnë edhe kur sistemin e 100 shat nat. Shpresojmë edhe aty për mua bën një pikë më lehtë. Përsisht, ti nuk je ministër, e kuptohet po. E kuptohet, po prapa, dakor. Po ti si banor i zonës që ti çohesh edhe këmbgul atje dhe ku pres mo do çon protest mo po çon protest të përfitoni brivi çim shatra investim me dritat me dritat si jeni me dritat me ujin si jeni investimi edhe ujit kur bjen shi vjen ai gumulloni me te ujit tash një çështje komplet në përgjithësi malësia e madhe deri diku ne ka rregulluar jo pandemia po këtu ka një diçka ka fajin se vend jo na është vend grotal vend me shpella poshtë edhe s'ka ujë sipërfaqe. Këto i na 1.100 metrë mi nivel detit. Noshta, me bombe sond, mund zirim naftë edhe ujtë se kapim. Mos ta harrojmë këtë. Kja është vërshërësia me malë e komplet zonës. Me ndonë që nuk do zhita dhe si e problemi ujtë? Jo, dhe ta zgjili me latë. Me sond? Po studiot, jo me sond, studiot në një borim a shumë i lartë, ashtë si për boks. Po të mua bete di, tash 20 vjetë o buri dhe odë? Po bën mua betet as kund nuk bën, harroje. Duam gjëra konkrete apo jo? A duam gjëra konkrete? Për momentin kena ujt me pakicë. Unë pëlqen që je optimist një herë dhe unë për këtë të vlerësoj dhe çike personazhi më simpatik këto. Unë jam optimist, jam te shok në Amerikë, në Angli ka për na. Po vizitë bën ndonjëherë atyre se na vizitojmë ne shohim prit, na jena një shtres që rrim këtu, që e kena vujt edhe do ta vujm të kesën për vendin ton për sif nuk e duke pritur. Jo duke punuar. Se tu prit skarda zgjo si herë. Dakor, na punojmë çdo ditë edhe çdo ditë më mirë bëhet. Dakor. A ka boga ndonjë fest? Se ja këtu për shembull, të paktën është kjo dita e turizmit që bëhet vit pas viti. Në boga kemi ndonjë fest? Që të vim ne, a kupton se tani kemi dalë në këtë guidën e pushosh shqiptarëve emision. Për shënale, zën në shtator. Në shtator. Po, edhe se çesoj prapë. A bëhet si shfaqje apo jo? A po më ke shoqëruar një po, ja tani po lidhjen ku im një. Me festë familjare tradicionale me fjalë, festë zonë. Që janë në secili në shtëpinë e vet. Po kështu të organizuar që të vinë dhe vizitor. Festë me muzikë, me a ka përfunduar rruga i restaurimi i rrugës aty tek burimi? Aty? Po, ka mbaru. Ka mbaru. Ua, unë shoh që ti ke shumë. Mirë, falë, një edhe juve, se do të pini një dishka prej nërë, se një kënë mërësit. Moj vinë që jeni bujarë, po ne jemi në kryet të detyres. Jo, nuk e dini se jeni, po do të pini ka i qatë këni zogu. Atë gjenë prapë, të komunë atë, edhe dhe të qësrej. Me knajsi, me knajsi. Do në vi se jam në detyre dhe jam në intervisa të tjera. Jo, në detyre në pse pim, ka i kafe, ka i gotra, ka i do të pini dishka, dhe jo, vazhdoni se. Falemderi shumë, falemderi bujaria, këtu është jo, e papar, falemderi shumë. Jam vena shtu. Këtu në razë? Po. Që dhe thotë, kush është toka jote këtu? Toka në kam atje, ato në këtë tjetëre. E që bënë të toka jote? Kur zhënë, asë gjënë, që bënë, s'kem pare me në të kërësin. Së jo, s'kem pare me në të kërësin. S'kem pare. Në sa mi me zinë gjirarit? Të sheshe kam. Ah, okay, kujtova se e biznesmen. Kalof shmirë. Si ke emrin? Si ke emrin? Kemi arë nga Shkodra. Si e tjo nëna? Si e? Mirë, mirë. Po të e jemi, më shnet. Ku banon? Me djel muqa, i ku fa dolen me pa. Po ti, kur rriti? Tash jam, unë rrinë. Ku banon? Gocet Kakarriqit. A, pre ndë gjarë Pri gocet, këne arë me... Këne arë për qeta, po ke në i kushori e në i gjëkte? Ashtë festivalit është. Bati... Edhe ti ke arë për me pa? Po si më morë në djelët në zërtë. Mirë, dhe bo, në zërtë. Të dhe djeqe, kam shku. Të dhe djeqe? Të dhe të. Sa gjitha të flokë që kemë? Si? Gjitha të flokë, edhe dzeza. Bukur, shumë plak, plak mirë ti. Do në kastan ti me markë dhe atë të traut, dhe shkodranë, se shkodranë e jam edhe vetë. Me gjithë mundet? Po, jam bi pri vlibojet. Që e thuti? Po, edhe u martove nga Kakarriq? Vrith janë. Si doli martesa? Bukur. Mirë, e? Ka zotë, je kam 5 djel me i vojtë, 5 reja, djel nipa, për deri tash unë që alipi zotit ma mirë. E falenderoj zotin. Me cilën të reshkon ma mirë? Me tana i sej, që mi pa bojnë anë. Ja, kam dalën heq. A jetoj me ty apo më vetën? Vetën, i ka da burri. Burri më ka dhe këtë shenë 7-8 djetë. Po ti me ke jeton?
Kam djalin e vogël, kam 10 vjet, tyrmi nipat. A dhe nipat? Po, nipe mesa. Po bukur. Sa mirë veshët shumë ata on zonj. Por rrubën nuk e ke hequr asnjë? Ë? Rrubën nuk e ke. Ka dek burri. Ka dek burri nuk vjen u blesh të se kanë pa vonë. A? Po nuk e heq fare asnjëherë? Ja. Po pse? Po, sistemi ju nuk kam lënë në radhën vrithit. E rrit, e këtë lesh, në bërdindjen Velipoj, martu malësorës. Nuk e heqin, ja, rruba. Se kje këtë desh kërkur të kalbet. Ja, për shumë ku kalon, për shumë ikja shtetit, ke ikë në ikja shtetit? Kom ikja shtetit, të vajzë dhe kom ne edhe 4 muaj dhe s'kom në gjuvarë dhe muaj me ikë. Pa, s'ka në gjuvajza? Edhe në plash, kom shkua, po jo me hi. Po plash, si ke darë me kosu në banjë dhe më rruq? As pak i këshishëm, s'kom banë banjë. Po pse më nëna? Sistemi është tim. Sistemi, ja, së ndruan që së ndruan. Ja, ja. Zduam të ndrojmë. Ja. I shemi rahat. Bo me, në përqen, në përqen rrubash. Bësh i që vjeqe. Edhe ti kësh me jetë, gëzohëm që jetë shkodrane, e kene kena si motra. Bravo. I shalla, i me jetë. Pak për parë të pama me atë fëmijë në vogël në karosë, ndërse tani ju shohim një çift këtu, burë e grua, bashkëshorti. Bion që sot ka ditëlindje. Ka ditëlindje dhe na bën. E quajnë Re Ramaliu. Atëherë si e ka emrin ky? Re. E thot dot vet ky. Vet dyshi. Si e ka emrin? Re Ramaliu. Re Ramaliu. Sa vjeç është? Sot ky mbush sot 3 vjeç. A sot ka ditëlindjen ai? Po ka ditëlindjen. Ai të bëhet 100 vjeç dhe kam përshtypjen që gjithë teleshikuesit atje po ja urojnë të bëhet 100 vjeç dhe me rastin e ditëlindjes së tij ju e keni sjellur këtu. Ne kemi ardhur nga Shiaku këtu për ta festuar. Nga Durrësi. Mirë, u kënaqet tu duke e lënë në shesh edhe ky vrapon nuk ersi në qytet, jo makina, jo por zoj djalit asfalti, ndërsa këtu i hoqet të problemet. Këtu është kënaqësi dhe vend shumë i bukur. Kemë ardhur qytje. Ne të mëram për këtu edhe po rrim edhe sot po shijojmë se paska edhe hapjen e sezonit. Patëm në një qyri të vogël sa për ta fikur kështu fup. Kishim në një të vogël? Po, kemi bërë gati dhe kena lënë për... Po. Në 12 natës, s'keni fjetur mbrëm juve? Jo, nuk kemi fjetur për 12 në djali. Kjo është nipi i pari, dyti? I pari, jo, dhe është gëzimi jo një pari. Lumturia. Po, pas keni pikë të dobë dhe që ka shumë king. Ky jeton në Gjermani me familjen e vet. Po, po, po. E përshëndesim. Ka me net me nonën e tij. Zemra vogël. Kalofshi mirë dhe 100 vjeç. Shumë faleminderit. Një takim tepër i veçantë që ai me gazetarin e mirënjohur në televizionet kombëtare në Tiranë, Besi Jacaj, por që vendimja e tij është në malësi të madhe. Besi, është emocion, kënaqësi, sidomos për mua personalisht kur mendoj hapat e tu në televizionet që ke qenë në Shkodër, por e mbaj mend edhe një takim fëminor që këtë po mendoja. Ma kujton një çik, se kam pikë të dobët. Ta kujtoj një çik, po. Fillimisht një përshëndetje për gjithë teleshikuesit tuaj, është gjithmonë kënaqësi të flasësh për mediat e Shkodrës, aty ku unë kam filluar dhe që janë një shtys shumë e mirë për çdo të ri që dëshiron të jetë pjesë më pas edhe mediave kombëtare. Ne kemi pasur një takim kur unë kam qenë në klasën e 10 ose të 11, në Mosgabo. Edhe kishim një recitim atëherë dhe mbaj mend unë kisha parë nga ekrani ti mua jo akoma se s'kisha filluar edhe do bësh gazetari më the mua kjo ka qenë pyetja e parë asim kisha në dorë as ishim takuar kështu që ke godit në shenjt me dhe të falenderoj sigurisht ne kemi mbajtur më pas edhe kontakte tjera apo këshilla gjithë gjëra ti ma ke thënë këtë kujtim që më ke emocionuar jashtëzakonisht atëherë unë në profesionin tim si mësuese kur has ndonjë djalë që ka zërin dhe timbrin të mirë ja them këtë gjë dhe i them që po ta thash unë, me siguri ti do të fiksohet si kujtim sepse rasti... kështu i kam mbetur në mendje. Jo, rasti jot është i veçantë sepse nuk e bën kushdo. Edhe në mediat e Shkodrës, edhe në mediat kombëtare, jo kushdo ka mundësi të ta jap do aq më tepër kur punon vetë, se mund të ishte një mësues letërsie që do thojë, "Ok." Që një mjedhjeçari e kthen atë fjalë në një po, në një mundësi. Po, po jo, po e kam fjalën që jo kushdo ka mundësi që të ta thotë atë fjalë, më tepër kur punon vetë, se mund të jesh një mësues letërsie që të bën përshtypje, po kur ti punon vetë, jo kushdo e thotë, kështu që pranaj të falenderoj. Tani kjo rrugë se të doli mirë, domethënë deri. Doli shumë mirë. Deri tani ka dash Zoti, them unë nuk besoj se kanë gjë të keqe thua, ka dash Zoti në televizion. Në rregull është. Në fillim mbetëm pak u befasuam se na iku një Spear Lions fantastik. Domethënë në televizionin Star Plus ku ti ishe. Atje u bëre super më i mirë, domethënë se eksperjenca bëri të vetën. Elësi shumë. Pak më përpara po e pyesja se si ka mundësi aksesi i përshtatur kaq mirë në gjuhën standarde, se disa thonë në motiflet si nga Tirana. Po pra, po. Tani mund të lavdurojmë pak me malësinë e madhe në këtë me që jemi tek hapja turizmit malor.
Malësia e madhe e ka disi më të thjesht për shtatjen me dialektin standard, për shkak se besoj që ndryshon vetëm tek aja hundore, pra nuk themi nën apo nana, dhe më pas pjesa tjetër është disi më e pasër. Kurse Shkodra ka disa pjesë tjera, një në për shkakun që është shumë e vështirë për të ikur. Po sidoqoftë un jam shumë krenar dhe sa herë që më pyesin them jam nga malësia e Shkodrës. Kështu që as nuk them jam nga Shkodra siç mund bëjnë disa, as nuk them jam vetëm nga malësia, jam nga malësia e madhe e Shkodrës. Okej, okay, duke pasur parasysh oratorinë jashtëzakonisht e evoluar tek ti, a do të kemi më tepër se sa edicioni lajmeve në një emision tënd personal? Në fakt pothuajse ka nisur të marr formë Gozeta duke marr parasysh faktin se ai 3 orësh që jam aq më tepër në televizion informativ, për shembull un pata një mundësi të bëj një vëzhgim tek mediat e Shkodrës edhe për zgjedhje dhe pak a shumë edhe ju ishit thyrë një televizion informativ me transmetime drejt për drejta, kështu që fjala speaker lajme she aty duhet ta lësh jashtë studios sepse nuk mund bësh asgjë nëse je thjesht lexues lajmesh. Duhet marrësh intervista, të njohësh politikën, të njohësh aktualitetin dhe besoj që ka filluar të marr formë dhe është më e mirë kjo forma kur ti e nis tek lajmet sepse e ke pak më thjesht edhe dështimin. Po besoj që së shpejti pse jo, nuk mendoj që do të kaloj gjithë jetën si lexues lajmesh me gjithë respektin shumë të madh për lexuesit e lajmeve në Shkodër, por gjithashtu edhe në të gjithë Shqipërinë. A merr ndonjë emocion veçantë kur të vjen një ftesë pikërisht për të bërë moderatorin në Malësitë Madhe? Sepse e ke bërë te Logu i Bjeshve, po edhe këtu në Razë. Un marr gjithmonë kënaqësi Gozeta për vetë faktin sepse jeta artistike, vendit ku ti rritesh është ajo jetë që ty të krijon ato emocionet e para, të krijon ato fantazitë e para, po si kur këtë gjë ta prezantoja unë, se unë Logun e Bjeshve kam ndjekur edhe përpara kur nuk isha unë prezantues, edhe gjithmonë mendoja po sikur të jem një ditë tek kjo skena. Dhe është kënaqësi e para nga ana personale dhe pastaj është kënaqësi shumë e madhe, jo për të qenë as pak në kuptimin që po lavdroj zonën, por kënaqësia e madhe ka bukuritë jashtëzakonshme dhe mendoj që duhet promovohet akoma edhe më shumë. Dhe sa herë që më bëhet një ftesë për ta promovuar, unë e bëj pa më dyshje dhe interesi personal mbetet i fundit, pra e bëj vërtet për zonën. Po, me një pyetje fundi që gjithmonë do vritem me diçka. Ato go, morti ato 7 herë po na shikojnë ato gocat atje, kthejnë kokën, shikojnë çfarë bën Besi. Tani ju themi edhe më sa kthemi kokën. Tani kam ky emisionin që po bëjmë bashkë, transmetohet në Tiranë, se mos e shef në kush që na fut në burg pastaj. Transmetohet. Ne deri në Amerikë shikohemi çtu aty. Okej, në rregull, kështu që sot kam marr vetëm për punë. Sot kam marr vetëm për punë. Nuk do shikoj majtas gjata, sori. Vetëm për punë, të pakën derisa të fiket kamera. Faleminderit, sukses. Të falenderoj shumë edhe të falenderoj shumë edhe si banor dhe si një djalë nga Malësia e Madhe për të gjithë kontributin në pasqyrimin e gjitha bukurive të këtyre zonave që jo kushdo ndoshta për shkak të largësisë dua të paraqitoj askën, ndoshta për shkak të largësisë, ndoshta për shkak të pamundësisë, po ti ke patur gjithmonë një rol kryesor në përçimin e mëtejshëm të vlerave të mëdha që ka kjo zonë dhe unë të jam shumë mirënjohës. Faleminderit shumë. Pas ke mbetur djali thjesht edhe pse ke shkuar në Tiranë. Shumë faleminderit. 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 Edhe pse Razma me vlerat e saj ka turizëm në të gjitha stinët e vitit, gjithmonë në fillim të qershorit, bashkia organizon një fest jo thjesht për të kënaqur banorët e saj, por për ta promovuar atë vit pas viti, duke tërhequr vëmendjen e vizitorëve që ende nuk e kanë shijuar atë. Është gjë e rëndësishme i bashkona e kësaj ditë. Kuptohet që turizmi malor, por edhe lisianor, është diçka e rëndësishme për zonën tonë. Gjitha këto vite, po të him të bëjmë krahasimin dhe para 10 vite me sot, apo këto vite që drejtojmë bashkinë, ka një ndryshim shumë të madhë. Kjo shihet nga turistet edhe nga gjithë Shqipëria, po edhe nga turistet e huaj. Zona e Malësisë Madhe është turizëm i gjallë prej një vit vrasë dhe dhe në mojët vërmoshit dhe në qafë të thores. Kjo ishte reportazhi i parë që ne kishim përgatitur në Razën, por do të ndalemi në mënyrë të detajuar tek sfidat e turizmit në Razën. Në Razëm ka investitor, njerëz që duan turizmin dhe që kanë parë me një vizion shumë europian të ndërtonin bizneset e tyre. Dhe ne kemi zgjedhur njëri nga këto biznese për të kuptuar më mirë se
çfarë problematika është paraqet Razma? Sa e lehtë është investosh në Razëm? Si mund të tërheqim gjithjetë më shumë vizitorin shqiptar, por dhe atë të huaj? Le të ndjekim një intervistë të këndshme dhe të kuptojmë më mirë se në Shqipëri ne kemi turizëm elitar, sepse ka biznese që ofrojnë të gjitha kushtet bashkohore europiane për të arritur këtë nivel. Nëse deri tani paraqitem një panoramë të përgjithshme të Razmës, le të ndalemi tek sfidat e të bërit turizëm këtu, jo nga pozita një pushuesi, por e një investitori apo administruesi me përvojë. Zgjodhëm Natural Razma Resort, biznesin që befasoi që në vitin e parë të ndërtimit të tij të gjithë shqiptarët që e vizituan nga afër dhe që me plot dinjitet qëndron në nivelet më të larta të turizmit shqiptar. Kënaqësi që takohemi këtu. Jemi në Razëm, pa tjetër një dalez këndshme do e bonim pikërisht në biznesin tuaj, për masa që e ka, jehonën e mirë në gjithë Shqipërinë dhe pushuesi që na kanë dhënë përshtypje shumë mirë. Mirëseerdh Kozita. Si ndjeni pas kaq viteve? Sa vite u bë që është hapur biznesi? 14 me aktivitet. Dhe janë gati 20 vite që është momentin e blerjes dhe fillimit të punimeve. Okej, okay, po është mallështor, një perlë në malësinë e madhe dhe në gjithë Shqipërinë. Si ka ecur, sidomos mbas daljes nga pandemia? Pandemia ka pas efekt shumë pozitiv, sepse të njerëzit filloi të rifutet e anjesia që duhet turizmi malor për punë të shnetit, po llogaritë edhe atë që përveç detit është edhe mali, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Alternimi ose koordinimi i të dyjave bashkë është diçka për shnetin e jashtëzakonshëm. Plus që numri në rritje i turistët vetë huaj ka fillu të një, të shkelin edhe Razmën që është një njohje e re për turizmin malor. Ajo që më bën përshtypje gjithmonë në Razëm është përbërje e vizitorëve që vinë këtu. Do me thonë, ke nga Durrësi, këta më duket janë nga Shijaku, zotrinë që janë këtu. Unë po shputem vetëm një minutë të vogël për të sjellë atë përbërje. E mbani mend atë fëmijën e vogël që e intervistuam, këtu kemi dhe gjyshin faktikisht, por ne të sigur të njohim dhe babain. Kush është babai? Babai është... Po ti e daja. Jam daja. Po ti duke si daj, apo jo? Po. Sepse po i frym fort ato bushiqe dhe daja është i fuqishëm gjithmonë. Nipi bën 3 vjeç sot. 3 vjeç dhe po organizonin në Gjermania dhe kemi bë organizimin këtu në Razëm. Sa mirë që zgjodhët Razmën. Razma në fakt është hera parë që vim. Dhe nuk e di çka ka Zvicra më shumë se Razma. Të pëlqeu. Është super. Që do vish edhe herë tjetër, jo vetëm për 3 vjetorin. Po. S'diskutohet, domethënë, duhet më gjetë një periudhë. Aha. Çik më Më verore. Më verore se ke marrë dhe Gjokovento sot me vete, po. Në Shkodër ka filluar vapa atje, po ti shi sa fresë tu, prandaj duhet vim në Razëm për temperatura. Edhe më fort, ha dhe njerë, jepi dhe njerë. Se kam volimin e dajës. Po, daja është më i fort. Shumë i ri që ke bërë babati, apo është imazhi që jep, ha? Duke të ri, se nuk është e qëri. Jam 33, jo, bona 34, në maj. Nga ta gjimnazisë që në matur dashurohen, pasaj, oh, pa pritur mbeti ajo shtatë zanë, bëm një fëmijë. Jo, nuk është historia kështu. Jo, aq, po paga shumë, paga shumë. Okej, okay, keni janë nga Gjermania, ndej punët mirë, çdo gjë mirë? Mirë, mirë, po, po, shumë, dhe shumë mirë. Dhe këtë ditëlindje këtu, dy të tjerat janë bërë në Gjermani, e treta e vërteta pikërisht e Razma Resort, e? E vërtet, është e vërtet. Po mendim në Dajës, këshillat që ne ka dhënë Daja, erdhëm këtu, organizuam këtu, ka dalë shumë bukur çdo gjë. Po, andi ke vjerin, apo jo, babaj? Është, babaj, a jesh babaj? Vjeri është babaj. Sa largë rini ju me njëri tjetërin, si e? Jemi shumë të afërt. Ja, ja, kë ma dha dorën, ti s'ma dhe dorën atje mo. Karike që këtu. Ka më i mirë kë. I keni karriket këtu? Po. Këtu, afër do rini? Bashkë me njëri tjetër. Po nuset njëra atje, tjetëra atje. Sa të rini bashkë me njëra tjetër? Bashkë, bashkë, bashkë. Sa bukur një dikinje që ju bashkon në Shqipëri edhe pikërisht në Razëm. Razmën e ka beku Zoti. Ne kemi detyrë ta promovojmë, sepse kemi një vend fantastik. Ne thonë, kjo është Zvicra vogël e Shqipërisë, Razma. Kështu që ato vinë nga Gjermania, vinë dhe këto përshtypje do i përcjellë atje. Kështu që dhe ambienti ju jep dorë, do me thënë këtë është bua, kështu si mpralla. Pa tjetë, në e përnajësi. Dhe kështu që... Pa, se kemi para koma menu, se kur të vija e menuja fantastike që bën lokali këtu, do knaqeni. Ajo është ditë lindje, kjo do mbajt mënd. Edhe sa bushi qa ke që të qaj halin unë ty? Sa, dhe sa, u, bushiqa, ma, po nuk e din këta që i thonë bushiqa, unë e thash në dialektin Shkodran, si i thonë të dhumbat, se sa kanë betur akoma? Trem duke, tre. Edhe tre. Tre dhe ato. Edhe forca, o daja, hajde daja. U lot daja. Se daja në duhe për to. Të bëjt 100 vjeç, edhe herën tjetër me i vajzë.
Si po, dëshira mamit, ajo është, kështu që... E mamit, se babi, do djallë, pra. Unë... I plëcejmë dëshirë. Është pragmatist. Është pragmatist, do. Dy ortak në biznes, prandaj do, dhe të dy dhe do djallë. Shumë falimderit për jush. Falimderit dhe juve dhe një qimë. Dhe jemi të knaqër shumë. Falimderit shumë. T'ja kaloni gëzuar, falimderit. Stafi, shumë të kenon, si që thuet në Shkoder. Të pashëm të gjatë janë të zonës këtu? Macor. Bravo, prandaj, ku ka? Ishe më paracitje, pikresht, pikresht. Po nga ana profesionale, se tani, ne po ju bëjmë biografi në CV-n juve, mos u mërziti, ta gjoni live, a kupto? Janë të shkolluar. Sigurisht. E djali është marrë në gjimnazin si mjetë? Aja i gjati, farë më gjati, sa i gjati ti? Ashtu dhe futbolist. Sa i gjati, i dhe futbolisti? A dhe futbolist. Ku banon? Në bajzë. A në bajzë? Në bajzë. Si, po rrugën nga bajzë me transport? Vetëm fundjavësh, po. Kja angazhim? Po. Në koqë me eshte me futbol? A dhe me futbol, nga pak. Sa i gjati, bravo. Nga vje? Nga Reçi. Nga Reçi, transport i zgjidhur, do më thëmë këtu na dhëmë të gjitha. Je mirë, je i kënaqur të? Mirë, mirë. Okej, bukur. E ke marrë dorën, ti mbulon cilën pjesë këtu në lokal? Si keni ndër? Kamarier, po ti? Po, kamarier. Okej, ja surpriza që është janë vitar. Shikoj një vajzë, ah, sa e pash më një herë dhe unë pyeta, sa mirë pas kemi dhe vajza këtu. Ti nga vjen? Nga Reçi edhe unë. Nga Reçi. Po. Okej, më thanë që je së bashku me bashortin, punoni këtu. Po, është bashorti. O, që keni çifti bukur ju, va? Ku jeni njohur? Vetëm një pyetje për njohje. Nga në shkollë. Po. Sa bukur. Në shkollë bëjnë gili vili, e dini ju. A, pas keni qënë të rritur. Bërë mirë që ma bërë këtë korrigjim të vogël. Bukur, si ndjeni këtu? Shumë mirë, shumë bukur. Okej, ky i bën punët më të mëdha, ti më të vogla? Pa, tjetër. Mbanaj, barën e rëndë, mbanaj. Je kënaqur? Shumë e kënaqur. Ka lezet të punosh në razë, me sidomos kur stafi janë të mirë kuptushëm. Po, shumë e kënaqur, edhe stafi shumë i mirë. Po, është punë sezonale, apo do që ndronë me gjatë? Për momentin sezonale. Sezonale, për momentin, pasaj duke pare, duke bërë. Tani që është fluksi na duen, është e vështirë për të gjetur personel sot? Është e vështirë. Realisht është e vështirë. Na për momentin kena marrë staf nga Filipinët. Nga Filipinët? Sepse po. Si nga mund të shumë, sa persona keni marrë? 5. Cilin sektor në kuzhinë? Dhe pastrim. Po, janë të kualifikuar apo thjesht? Janë që të certifikum për profesionet që kanë ardhë. Pra, është një komunikim para prak me agjensit e punësimit atje. Kjo është hera parë që ju merë një pesë? Është viti, pra, një pjesë janë futën, fillu vitin e dytë, një pjesë janë rishtas. Që kanë ardhë për herë të parë? Po. A, kjo është shumë interesante. Që do thotë, ne nuk gjejmë do të rinë për shkak të emigracionit, apo nuk duan të bëjnë të punë? Jo vetëm ajo, po është edhe kjo dyta. Që nuk duan të bëjnë të punë? Nuk dojnë, dojnë maksimumi që është ditën e parë. Një kohë që si cili për e këtyn e profesioneve që janë mërëna hotelerisë, dënë profesionalizëm, dënë një kurs. Një loj kualifikimi që gradualisht duhet ja marrin dorë dhe pasaj të pretendohet për një pagë më të lartë. Mund pretendohet për pagë, po duhet me pasi farë profesionalizmi, se nuk mund të kërkosh një pagë maksimale me një dituri minimale. Sa mund të shkoj paga maksimale nëse ata e kapin? Pagat janë të nëryshme. Vajsi të kontributit dhe pozicionit. Pra, në që se flasim me brutë, mund shkojnë edhe 9.000 lek. Treja, flasim. A, 90.000 lek treja. Dhe paga minimale është paga minimale e deklarume që është 23.000 lek. Dhe në të ufol për paga që mund shkojnë rritje, po a diskutim. Dhe që këtu ju garantojt fitja ushimi. Dhe është këtë pagave, arditje për me në i vjen me makinë, po makina është e emja, karburanti është e emja, veshjet e ty në janë. A, dhe nuk e një zëvindin në parë. Kanë ushimin, kanë fjetjen ba me dashtë, kështu që janë shumë bonuse në raport me atë dhe kostet për nërmore nuk janë ata pagat. Po, një pytje, ka më vëndet të lira pune, sepse kjo intervjis po të gjohet, ka të rinë që janë punëtor, që në qëse janë këto kushte për të ardhur, ka? Besej, jo vetëm bizneset e turizmit, për qila bizneset kanë nevoj për... Kanë nevoj. Në të gjitha profilet e punës, pra mund të kërkojnë. Në kena nevoj për vendet punet. Në kena të lira vendet punet. Në kena nevoj për njërës punës. Edhe ata dhe ju përmes këti apeli që bëm në emision për shashqiptarë. Unë do të adishe për nëherë. O, pa tjetër. Pra ndaj, shikë i dëgjuat, rritransmitimin të ente në trej gjysëm dëgjuat një prap dhe mësoni më shumë për kushtet e punës. Jam shumë kërështare lartë me ato e mërtimet e dhomave, ashtu jam prap, si të mujë dhe Halili. Ti ke kënë që në fozën e inaugurimit dhe ashtë e njojta situatë, për mësë me thanë që ashtë edhe ma mirë si sa në fedhe. Thank you.
para 14 vitesh, kur është hapur si aktivitet, më pati bërë shumë përshtypje emërtimi i dhomave ku vinë vizitorët. Edhe unë do të dëshiroja për gjithë këshërin e teleshikuesve, ti lexoja një nga një, se çfarë emërtimesh kanë ato sipër. E bukura dheot, a nuk duket si në botën e magjishme të prallave, apo dhe në mitologjinë shqiptare. Me siguri do të kemi emra që na lidhin, ja ku është Ajkuna, emri tjetër, jemi të cikli kreshnikve, shtoj zavallet, figurat mitologjike, për të vijuar mandej, kemi dhe disa emërtime të tjera që mua më emocionojnë jashtë zakonisht. Mua më pëlqejnë emërtime të tila, jo numra, njëshë, dyshë, treshë, si që kanë dhomat, por është këndshëm, kur ti futesh një dhomë, edhe i di se ku po futesh, ja ku kemi kreshnikët. Jam shumë kureshtare, kush e zjedh kreshnikët, e kush e zjedh Ajkunën, Jeranesha. Pra, në që se keni të gjuar atë shprehen, Jeran, i po ka dhe Jeranesha. Mes të gjitha dhomave, unë do zjedh një rën, tashi nuk po zjedh ato me emra që kishin emra të grave të njohura të mitologjisë, po do zjedh pikërisht të kreshnikët. Ja, të shohin se çfarë ka të kreshnikët. Gatimet në Natural Razma Resort janë vërtet të mrekullueshme. Kuzhina mbështetet tek tradicionalja, duke u përpjekur që bazën ta gjejë tek fermerët në zonat pranë. Dhe ja momenti pas e kemi vizituar të gjitha ambientet Razma Resort, është një mrekulli që të kuptojmë edhe më shumë për gastronominë që ka këtu, dhe që do gjejmë. Çdo klient mund vi dhe gjej këtu çfarë konkretisht. Do mi shpjegosh, po ma thuaj emrin një herë më përpara? Arditi. Malecaj. Malecaj. Okej, okay, Arditin e tham pak më përpara, ishte nga? Reqi. Reqi. Ko, po më pëlqen që shike e bolshme, se shkojmë diku me zori, gjemi aty kokrat dhe voskle? Okej, okay, ja këto. Është me edhe shëllira, po dhe djathi. Atëherën, kjo është tamam tradicionalja. Djathi ziv, i zir, edhe kaçamak. Djathi zir është djath që bëhet me miell, me djath, shëqyrat me mjalt, edhe kaçamaku është me miell. Misri është me patate, me gjelp dhe këto janë grimca mishit të thatë. A, këto e keni hedhur sipër. Grimca mishit të thatë. Ka që e ngatrojnë kaçamakun me djathin e zjerë, po nuk është e njëjta gjë, pra janë janë të ndryshme, është me miell misri, këtu është miell i bardh. Tu është djathi i ri i cili zihet. Zihet, po. Pra duhet të jetë djathi i ri, se mos bëni prova aty te shtëpia, kapni djathin e zjeni. Duhet vini ta provoni këtu. Okej, okay. Ndërkohë që këtu jemi, kjo është Ferges, spec i kuq, me gjizë, pjeket në furë, dhe masi del për furët, e shëqojnë me pak ajkë qumështi. Okej, okay, pra nuk ka të bëjmë me tavën e dhe u dhe shtjetër gjë? Jo, është krejt ndryshe. Bukur. Këto, duke se una keni sjellë ëmbëlsira, po realisht nuk kemi ëmbëlsirën që tani. Nuk është ëmbëlsirë. Kjo është kaçkavall. Kaçkavall i pështjellur me fije kadaifit, jo shërbet. Ashtu është fije kadaifit, pjeket në furë dhe shëqohet me një tas reçel. Okay. Reçelin është si mastines, për momentin kemi reçel manit bardh. Okej, okay. Reçeli dhe djathi shkojnë bashkë, si burri dhe gruaja, që ajo velja e madhe, e djathi dhe undyrës, okej, okay. Dhe me thënë, unë do ha këto, kam përshtypjen se po përgatit dhe pjatët e mishit, dhe do dalë nga lokali me sa kile më shumë? Jo shumë, 2-3, jo më shumë. 2-3, e, të ri unë pangrën, së bëjt fjallë, do të provoj. Okej. Okay. Ju lumë shinduar. Falenderit që zjellet ne. Dhe pasi kemi shijuar ato pjatët e para sa në ngopën goxha, do me thënë, ju duhet të lajmëroni klientët, mos hani ai shumë, se janë sa të tjera që vi mrapa që janë mrekulli fare. Dhe ja këtu çfarë kemi? Atëherën, këtu kemi mish keci të zonës që shëqërot me patate furret. Po. Jo patate të skuqura? Jo, me patate furret, edhe patate furret të zonës. Po. Po, pastaj këtu kemi mish në zgarë. Mish viçi në zgarë. Atëherë kjo është mish viçi në zgarë, që pjeket në zgarë. Po, se janë kurishtar me gjithë lëshikë. Patjetër. Kjo është një tip pete, që i vjen si po, është për estetik, sepse e fusim për pak minuta në furrë sa për ta bërë me këtë për estetik. Po, që mishit të mos thahet në pjekjen e tij të fundit, por ti edhe e bukur shumë. Ua, si ndonjë surprizë e madhe, mor. Tak, tak. E zbulojmë atë. Dhe fillimisht mishi që është brenda bëhet në zgar. Mishi bëhet në zgar. Domethënë që është pjesë mix viçi. Që kemi këtu kemi një pjesë brinje. Ua,
që në sy kuptohet që është zier shumë mirë, fantastike. Patjetër, këtu ka perime, këtu ka patate, përsëri. Atëherë mund këtu mund kemi nga që është mikse, mund kemi qofte, kebab të brendshme, mushkëri. Janë gjitha që janë pjesë të viçit, po. Bërzoll, brinjë, siç thamë, të gjitha nga pak. Dhe po më vjen kjo aroma dhe erëzave, pra jo vetëm thjesht të bëhen në zgar, po të marinohen më së miri dhe me aromat e bukura e të këndshme. Falemderit, falemderit, falemderit juve. Bravo dhe kuzhinjerit, na i përcjell të fala kuzhinjerit. Pa tjetër, gëzojmë që jeni tu knaq, ju bëft mirë. Unë duhet di që nëse turizmi shqiptar, tashmë, i ka standartet të cilat janë të përballueshme, janë konkurruese me ato europiane. Dhe nga ana tjetër, se nga herë flitet për standardizimi, për kushte, për cilësi, por a janë një herësh edhe për xhepat e shqiptarëve, për ata që duan të bëjnë pushime? Është pak e vështirë kuazita, sepse standardi shqiptar i pagave është ai që është. Dhe turizmi i maluar në vetvete është i shtrenjtë. Fjalë na kena pas fatin, po thamë unë që me kanë në një turizëm të bartën, me da parametra minimal, kurse sot me ndryshimin e standardit, dashtë pa dashtë, janë kostët ata që bëjnë çmimin, tjetë jo i lirë. Pra, turizmi malor në vetvete është i shtrenjtë, mas pandemis rritja çmimeve është diçka që ka një ku, pagat e punëtorëve, që se flasim për një turizm qëndrueshëm, dhe flasim për diçka që duhet me kanë në politikat e qeverisë dhe në politikat e bashkisë dhe në politikat tona. Rritja pagave është e detyrueshme. Turizmi malor më shumë tek ne e mbajnë të huajt apo vetë shqiptarët? Kam thënë tek klientela. Rozma ka një veçanti, sepse Rozma nuk për efektet e promovimit, unë quaj si më thanë, Rozma është shumë deficitare në raport me publicitetin që i bëhet në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Dhe në këto kushte, kur kena nisë, noshta ka 90% e klientelës shqiptare dhe 10% huaj. Sot raportet janë të ndryshu, me fjalë mund tjetë rrëth 17-30 tendenca në rritje e të hujve, sepse një promovimi një destinacionit dënë ko, unë shofë që razmen nuk e njofin, mërëna Shqipënijet nuk e njofin, le në për të hujt. Pra, na mundonë në gjdo moment, sepse është një fat, na kena bok theth shumë ofër, na kena prejnë të mare, dhe në vermo shumë ofër, me distanca shumë dvogla rrugsh, flas jo rrug makinete, rrug që mund t'jen ata shtigjet kamësore, thjesht të hapen që t'jen aksesueshme, biciklet, motor, forestrat. Dhe ashtë, janë, unë vetë vedi kur flas për Rozmen, thamë nuk e kam njoftë Rozmen. Sot pretendoj që e njoftë Rozmen, po jo ashtu si duhet. Ju bëni një turizm të zhvilluar edhe me një orientim mjaft mirë europian. Por, a e dëmton biznesin tuaj, ose nëse të quaj turizmin elitar, përgjithsisht, a e dëmton a i loj biznesi që në duke e ndërton godinën e madhe, por nuk ofron shërbimet e duhura dhe synon të një fitimi shpejt, gjë që e zhgënjen klientelën dhe e bën që ta paragjykoj si zonë. Pra, a dëmtoni nga një konkurencë e pandershme? Shpe, unë jam për dy gjana, si më thanë. Informaliteti është ai që dëmton biznesin, po a diskutim. Nërsa konkurenca është aja që arrit biznesin, sepse konkurenca e mirë, e nërshme, është aja që të bënë me punu më mirë. Dhe në qësë ti punon me produktet venës, me njerëzit venës që është e mira, pra, unë du të kishe dosh që i gjithë stafi jem tjetë shqiptarë. Sinqerisht të thëmë, jo une, po qdo biznesmen dhe të dojë që të marrin nga shqiptarët, sepse kostët janë shumë më atë ullëta. Po, në kushtet e një ekonomie tregu të i detru me bazilje. Këtu nuk ka zgjedhje. Banorët që janë rreth e rrotull, të me thonë, nuk e di nëse a vazhdojnë të jenë apo janë lerguar. A ju si edhin furnizime bio, këta që i keni të pak të zonës e vritësi, që dihet edhe për patatet vritësi, po jo vedem ato. A ju furnizojnë, a e kanë rritur ata kulturën dhe a ka bashkëpunim me tuajat me zonat për rreth që të gjeni bazën? Edhe këtu është largimi. Pra, problemi është, në qovë se këtu ka pas tufa, dhi, dele, sot janë gjithje ma pak për mas me thanë që si janë. Dhe këtë problem është po thuisë në rangë malëcijet, ka tufa që shtohen. Problemi shkonë edhe derit e lopa. Pra, qumështi është gjithje ma pak. Produktet, përmend dhe pataten. Është problema, më kuptan, sepse nuk është që moshare dënë me punu, me mjell,
janë të prirur ndryshe dhe automatikisht unë besoj që për 2-3 vjet na kena me has probleme shumë më të mëdha se sa problemet e sotshme te furnizimi flas. Por lidhur me energjinë elektrike shoqë që e keni apo ka problem me tension me këtë vazhdon të jetë ky problem? Çu se flasim atëherë. Problemi i energjisë elektrike, problemi i ujit, problemi i kanalizimit janë probleme shumë të rënda në rrugë. Dhe unë besoj që këto janë probleme që i takojnë shtetit me zgjidhje. Për ne është na si privat kena bën maksimumin. Po ka limit ku privati nuk mund të kalojnë atë limitin e ti, detyrimisht nimin e shtetit. Ka, problemi u i si e zgjidhur, ju e keni zgjidhur në mënyrë individuale me sa mësuam, por mes shpimit, pra, ju e siguroni ujin dhe nuk ka ndëprerje të ujit e kjo, se kjo është një problem gangren i rasë, sa herë që vim e asë. Në periudhën e verës, kozet, na blem uj me botë, që edhe ajnë vetë vedi ka problematikat e veda, sepse botit do të shkojnë e të furnizot në komplik për me pru këto. Kostot janë ata që janë të konsiderueshme. Me gjithatë është pjesë e asaj normore që kena marrë na përsipër dhe do t'i vujmë edhe pasojat edhe të mirat, po edhe të qiet e kësaj. Unë lehtësisht, po dhe gjithë teleshikuesit dhe ata që kanë ardhur dhe herë të tjera në Razëm Resort e kanë kuptuar pasionin tuaj, dëshirën, mënyrën se si i qëndroni punës mbi kokë, që gjërat të funksionojnë dhe aty me vështirësitë mëdha që ka zinxhiri i punëve, ju mundoni të mbuloni, të zgjidhni, pra të gjendet zgjidhja. Gjë që ju bën në fund fundi pasaj të kapni një nivel shumë të mirë dhe kualitativ të turizmi që zhvidhoni këtu. Megjithatë ka shqiptarë që presin biletat avione që mund t'ju shkojë tre fishi Kosovë për të njëjtin vend dhe imazh. Që do të largohen, do të thonë dy ditë do t'i humbin vetëm rrugë për të shkuar atje dhe pasaj vetëm një ditë do t'a shirojnë atje ndërkohë që kostot i kanë shumë herë më të larta. Ka në Shkodër për shkak të aty intervistuam që s'kan qenë asnjëherë në Razëm. A do ishte mirë që ne të frekuentojmë dhe të njohim më mirë turizmin shqiptar, sepse ju e promovoni veten. Është mirë të klikojmë pak më shumë rrjetet sociale, të mësojmë më shumë. Janë dhe këto emisione që bëjnë një punë të tillë. Shumë, unë mendoj që është e drejtë ajo që thuti, po asgjë nuk bëhet me një ishkelje të stjerët. Pra automatikisht, po presim njërës, po duhet edhe shërbim. Në qërë se tjetëri do t'i po knaqën nga shërbimi dhe nuk ka rëndësi se ku ka marrë atë shërbim në Razëm. Në qërë se ka ikë në Razëm me po knaqësi, është kosto qoftë për mu, qoftë për cilin do biznes. Pra rëndësishme është nivelli i shërbimi që ofrohet. Po të vinë dhe të provojnë, të vinë një herë dhe në Razëm. Jam dakord, edhe para gjykimi ka luajtur rolin e vetë edhe vazhdon. Me gjithët edhe pjesa e daljes dhe në momentin që vjenë Shqipni, unë mërëm kam pas në hotel dy burra, biznesmen, dhe tha, ishim në origjinë nga Voskopoja. Tha, po të bimë atë vajzën e tezës tonë, që ka hotel atje kam frikë se do të pësojnë një shgënjim të jashtë zakonshëm për atë që ka në Voskopoja, ja tu, po, këtë këtu. Pra, ajo me pa konkurencen, në kuptimin e mirë, unë më besoj që është e vlefshme, vlen për gjithë. Ne kemi pasiruar Voskopojën në emisionin tonë, kemi qenë atje. Nuk e kam punë Voskopojës, në njërë absolute, e kam në kuptimin e mirë. E bukur është e këndshme, po unë prita më shumë një altënim i ditë zgjerbërimi dhe gurit atje, faktikisht kam kishte shumë gur, por kisha, dakor, kishte, kisha te Voskopojës, ishin mahnice. Megjithatë, lidhur me turizmin, ishte shumë i vonuar shërbimi, gjë që nuk ndodh këtu tek ju, tani mos më mbysni ju te Voskopojës. U lodhëm duke pritur në për lokale atje, dhe sa të vinë të shërbimi, ndërkohë që këtu është shumë i shpejtë, shumë i këndshëm. Unë mendoj si më thonë që e ardhën edhe brezit të ri, pra familjarët e ri që janë shtu biznesit, janë frymë e re dhe mu me kanë një muja është zakonisht dhe unë e vlerësoj. Shpresoj që atë dhe mos të mërziten me tempin tonë si shqiptarë dhe të larguhen edhe ata si gjithë të rritë. Luftoj për me mas mu largu, nuk e dje si sa më rrim. Pasioni jem është që kjo punë të vazhdojnë të bëhet gjithnjë më mirë, sepse nuk është diçka që na vlen vetëm ne, është edhe për brezat që do të vinë. Unë mendoj se këtu jena mundur me pru nga i cop nga gjithë Shqipnia, jo thjesht nga Malcia, po nga Shkodra, nga Jugu, pra në Natural Razëm Resort janë të alternume shumë gjane që janë autentike shqiptare. Prandaj do ishte mirë që të vini ta vizitoni nga afër, se është tjetër gjë ekranit televizorit edhe kjo intervistë që besoj edhe ajo është shumë e vlefshme, por hajdeni provoni nga afër. Dhe jo vetëm do të shijoni shërbimet në këtë vend të magjishëm, por do ta alternoni. Është një shpellë shumë afër, shpella e pllumbave është shumë afër prej këtu. Është fusha e zezë ku mund të shkohet. Ka dhe drejtime elektronike Kozeta. Janë gujtat elektronike me një skanim që mundet me shkuar në çdo drejtim. Okej. Problemet janë të zgjidhura dhe ka variacion. Fëmijët me vete, shëndet do t'ju bëhet ardhja këtu. Është e njoftun për atë pikë. Patjetër. Unë mendoj që edhe Rozma si emën për Ozma.
Për azma. Për azmën do vinë qëroni këtu dhe për shumë e shumë gjërat e tjera. Më shkriju dhe keni qeli barë kur t'ik një prej këtej. Faleminderit për këtë intervjistë, suksese dhe mbarësi këtë sezon. Jeni gjithmonë e mirë për itun. Faleminderit. Natural Razma Resort me plot gojë mund të quhet turizëm elitar që përmbush të gjitha parametrat e një turizmi europian. Janë me fat të gjithë ata që zgjedhin jo thjesht ta vizitojnë, por edhe të shijojnë shërbimet mjaft të mira që ofrohen këtu. Këto pra ishin të dhëna tona që erdhën përmes intervistave në emisionin Pusho Shqiptarqe, ku në vëmendje sonte ishte Razma me anët pozitive, por pafshehur edhe problematikën e saj, të cilat duke u bërë të ditura përmes transmetimeve televizive që do donim edhe mediat e tjera ta pasqyrojnë Razmën, të kemi përmirësime të dukshme pasi dihet pushteti që ka media. Unë do të falenderoja të gjithë ju që keni dhënë intervista, që sot gjetët veten në transmetimin e emisionit Pusho Shqiptarqe. Falenderoj të gjithë ju që na keni ndjekur në këtë transmetim. E më shumë do doja të falenderoja ata që i marrin për bazë guidat tona dhe i kthejnë në realitet në fundjavë, por jo vetëm në fundjavë. Pasi ne vazhdimisht e kemi thënë në emisionin Pusho Shqiptarqe që pushimet nuk i përkasin vetëm të shtunës dhe të dielës, por atyre kur janë mundësit tona. Ka mjaft profesione që e marrin pushim ditën e martë, të ejnëte, të premte. E rëndësishme është që ne të njohim trungun shqiptar, të njohim ato vende që mendojmë i kemi shumë afër, e shtym kohën për të shkuar të këto, e lëm pak më vonë, dhe pasaj çuditërisht presim sa bileta për të kaluar kufi shqiptar, ndërkohë që janë vendet mrekullueshme, vendet që ofron atë ujin dhe le të mbetet një detyre çdo shqiptari, jo morale, por një detyre sa edhe patriotike për të qenë pranë këtyre vendeve, për të vizituar ato, për të dhënë kontributin tonë në zhvillimin e turizmit shqiptar. Unë ju rikujtoj ritransmetimin e emisionit që është gjithmonë ditën e njëjtë në orën 15:30, por deri atëherë ne vazhdojmë dhe përgatitemi me transmetimet tona ku në emisionin e radhës ne kemi parashikuar të transmetojmë një festë tjetër. Kemi shkuar aty për herë të parë, por cila është ajo, mbetet për të zbuluar javën e ardhshme të mërkurën në ekranin e TV1 Channel. Bashkë natën e mirë.